Përshëndetje, zonja dhe zotrinë, siç e shikoni kemi ardhur këtu ke Rimasi, jemi për të pyetur si është gjendja në lidhje me koronavirusin dhe njerëzit që e sjellin atë nga jashtë brenda. Kemi këtu zotin Minxholli, specialistin e koronave. Përshëndetje dhe dua të theksoj edhe për publikun që çdo gjë është nën kontroll, qeveria jon po bën maksimumin për ta kapur, për ta kuptuar gjendjen, për ta izoluar gjithë këtë situatë. Po, po, virusi ja ku është, urdhë. Përshëndetje, nga vini origjina e arë? Oda Milano. Milanez. Mune e zëmër të virusi. Në sekundo, si fillim i masim temperaturën. Me dorë, me buzë. Me buzë që t'jemi më pasak. Me termometër, mërkuti, mërë termometri. Tu kam raki 20 gradë. O, zoti, madh do vdesi. Se stajfon qëndo. Disinfektohet me raki, kokër portokale, vitamino, dice, o altro giorno, una giorno, una... një ditë po, një ditë jo, hec, vazhdo. O, zoti, mas, nëse murët, mor, qarë bën i këshu, o, doktor, nuk ka masa me raki, qarë bën? Është disinfektan numër një raki, alla. E një dhe mua loj maske. Po, qa maske, doti, o, por me si gjetën për vetë, një sekundë, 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 një Hec. Zotri, je i bindur që mjaftojnë këto asortimente? 100% i bindur, ola, jam fjale vërtet. Është do gjë funksionon me raki, me portokal, qa do më, hec, hec la. Ik se nasë murët. Hec. Të nderuar miq, ky ishte reportazh që kemi përgatitur nga Rimasi, shpresojmë që unë të vete gjallë dhe në shtëpi dhe mos të keme ethe dhe temperaturë. Bashkë, natën e mirë.